Në radh par, Claudia, po hecëm pak të hapat e Roelës. Del me Endin, por nuk të vënë në djeni, së kundër nuk të vuri Roela në djeni. Por Roelën nuk e fale, Claudion po e fale. Pasi bën një takim, Roela, kishe qik më me prekje fizike, qik më flirtuse, Claudia pak më pak. Roelën e akuzove që e provokoi Buqin, dërsa Buqin po e akuzon që ai provokon Claudion. Dhe Claudia si thotë, do të jap kohë, sepse thotë kur ta shohun veten provokuar. Tani kjo goca bëri si me shaka, po ndonjëherë shakaja është e gjysma e vërtetës, thotë shqiptari, që thotë, ja dhe mu ta provoj këtu të kemë dy të dashur një kohësi, sepse ajo është gocë provokuese. Është. E kena kuptu? Po. Ti çfarë po bën? Unë çfarë po bëj? Unë kam pas një takim dhe do ta shikoj këtë takimin komplet para se më fol dhe më dha pikën time. Dhe në asnjë moment unë nuk do foli, nuk do jap fjalën e mbrëmt të parën. Dhe për atë arsye do ta shikoj se që 3 herë shim thot prit shikoje. Tu ka diçka. Formula jote nuk është saktë vëllai. Dhe Buçi po më provokon që të foli diçka që nuk duhet. Po të ishte formula jote të rri që ishte formula jote e saktë. Po të ishte formula jote e saktë. Po të ishte kam kaq sa se ti kjo të lëndon që unë kam stabilitet dhe kit forcë dhe kem dënim forcë ajo çeton formulë të gabuar. Dhe ti kjo të vrat që unë kam çikë siguri. Ti ishte formula e saktë, do të thotë ti vrat që unë kam çikë siguri që ti se ki dhe lufton me posa sigurisht ka kamone ndaj këtyve femnave. Dhe gjoqa po të them në ana e etikës. Në ana e etikës, vllaj. Unë njerëj që kam përballë duhet të ndihet mirë se kjo është etika ime si njerëj. Ti do të ndihesh njeriu që ke përballë keq, të ndihesh ti superior, unë se kam problemin e inferioritetit dhe superioritetit, vllaj, që ta bëj tjetrin që kam përballë ndihet keq. Ai të ndihet më superior se mua, unë di kush jam, vllaj. Kjo është diferenca e Buçit dhe teje. Dhe këto vinë te mua se këto shohin një gjë që ti s'ke për ta pas kurrë që e të luftu fort dhe arrit o vllaj. Nuk e ke, o është e lindur ose është, prandaj them gena që s'mo keni kuptuar se e kam gjithë ditën që. Jo, do e kuptojnë, do ta thëmë të tash. Gena, nuk e kena gena njësoj o vllaj. Un jam ai që vi me grupin me shpatë dhe marrim fshatin vllaj. Ti ai që bën shpatën po të them o vllaj. Shikoj, pesë gishta janë të tilla dhe janë të ndryshme. Dhe ti e çaj çunin që ju aktive shkap. Ti bën sallat, dhe mas ne është para që vinë në luftë në shpatë, ajo vllai, kupton ti, unë jam 300 kg vllai. Ti lufton, i ban këtë luftat. Po fol shumë të. Dhe kur të arritësh te funi që tërkush e ka në dorë, dhe çaj je ti? Do të ndalosh të lysh flokën se po të bën dëm kimi kapi o vllai, se të ai kemi kapi. Po më mirë se sa më ndalosh ti për ti. Po më mirë se sa më ndalosh ti për ti këtë bardha. Kjo dallimi, atëre këto po ta bëjnë që ti dalin flokët e bardha. Njeriu normal kur mendon i shpërthejnë neuronet. Ti nuk ke ti ke gjëra që i bllokojnë neuronet që shpërthejnë dot neuronet. Po ti thon pam pëlqej shumë herë, po vjen keq për ti që pam pëlqej shumë herë këto neuronet. S'ka problem. Nëse fol për është një procedurë shumë e madhe. Dhe pasi të shkojë në rrugë më mirë mos fol. Nuk e kupton. Duhet të pyes pak Erikën. Në dy filma para. Buçi ka thënë në takim, Erika, më vjen keq që e shkatroi un festën, që kaluam shumë mirë, po dhe ata në studio do ta ndiejnë këtë gjë. E ndjevëm, ja shkrivëm. Jo, a ndjeve që Claudia po fiton terren me ty dhe Buçin? Këtë mund të më sqarosh. Po ja lejovi Buçi e ka ta hapur, çfarë të them un? Po Buçi thot që gjithë kohës mos më shkënje. Mërzite se ma një dhurat, se ma një përqafim, mërzite se flas me në një. Edhe thot, jo po më shkënje, një po përbën këte, jo po atët, nuk o një, që një takim kemi bërë. Kurse nga në tjetë, Buçi pranon të ushjehet, kujdes se mos ka ngelon fynojnë gjë tjetër për kur të hash. Pranon të ofendohen femrat të tjera, di që të them, nuk di që të ndjej. Për momenti, se që kjo thot këte... Të vlerësoj. Femra perfekte, kësaj ti thot më shton një të ndonë se Claudia ka fituar të rren. Të vlerësoj që ndjej shkej. Buçe. Pa tjetër. Ja ka lënë gjithë të hapo. A mund të japë një sugjerim? Unë e vlerësoj dhe e respektoj dhe e du fort faktin që ti e mërzit për një gjë të tillë, se duhet ti jesh e mërzit. Problemi është këtu. Prandaj e bëre ti të më mërzitësh mua. Kam ardhur në fillim, kam thënë kam frikë të lidhem me një femër që do manipulohet kur dëgjon shoqit, edhe kur vjen në shtëpi, nuk po dëgjoj njëri, po pash me sytë e mi, bie se më manipulojnë sytë e mi. Po, ne kemi dalë të dy në takim. Ti nuk e dallon dot televizor nëse ne kena pas ndjenja për njëri tjetrin. Po nuk më intereson ndjenjat. Po ndjenja dhe seksi në një vend pa ndjenja, kështu që po më kupton o jeta. Them për këtë tjetrën. Nuk jam ai. O buç, se ti po më vën një kuti me ata dhe po më gjikon si mund të gjikon të tërë vetëm çip po shin. Kupton? Un jam një që të kupton, të vlerëson, edhe mendon
edhe provoj mos t'i bica gjonave, ose mos të kapca tema që ti ndoshta nuk ndihesh mirë, ndoshta na për përlitja e sytë në daj pyetjes time, unë kam mendu se ti nuk ndihesh mirë, nuk e kam vazhdu si pyetje, kjo është jem koshkent, kur të folë ty. Tani pyetja ime është këtu, qofse unë po të observoj kaq shumë dhe po të marr çdo gjë që ti bën detaje dhe di ku të prek dhe mos të prek, me muhabete, me metafore, pse nuk mund të më japësh të njëjtin vlerësim mua? Që unë po ta bëj të qartë aty. Po sepse po bën të gjëra që okay. Po mua ti bëj ajo që ishte i fundit. Që unë jam kur du ta ndez, e ndez jarin, kur du ta ashtu e mbaj të bëllon. Atër të shikoj, që mos ta vlerësosh të gjë. Pjesën tjetër të takimit të Muçi, se mbas se du ta kuptoj me dhe Erikën. Do kalem pa gallat. Gallat, çes gallat po ti. Me që ti ke një zbatim urdhri nga ana ime që mos të më ngacmosh me disa gjëra që unë ti kam thënë që në ditën e parë që kam ardhur. Po të ngacmoj unë ty dhe të shikoj se sa mund të durosh ti. Kë që vendos me sfidu dhe ti. Regullin duhet ta zbatoja i dhe jo unë në fund të fundit. Edhe në qoftë se Buçi ka provokuar gjithë femrat e tjera që ka dalë me gjestet e tij, pse mos të shohim deri ku mund të shkojë Buçi me gjestet e mia? Do i pim apo s'do pim sonë? Ç'do yani, bëj? Unë kam pirë 10 gota, ti ke pirë 1 dhe po bën zgjidhje. No, unë nuk kam pirë 1, kam pirë 3. E pim kot me fund. Ke po ajo. Asë dhe gjysh shoti është dopjo. Hajde. Edhe tjetra. Ate këtu pra se mbarove. Po këto gjëra i pranoj derdiku se janë gjeste që u mua më pëlqenjë njëri që lufton për të mirën e më të mirës. Që ose kuptohet ajo që po them. Në fund të ditës në luft jemi për një lloj pozite ose një lloj pozicioni. Edhe pse jo mos të kesh një femër që ka një lloj ambicie. Po ça të ndan ty nga gocat e tjera? Unë e di, unë e di, po zota them. Në rast të parë unë jam e sinqertë dhe çdo gjë e bëj me zemër. Në rast të dytë jam vetvetja në çdo lloj situate. Në rast të tretë jam një femër që luftoj për veten time dhe nuk lë askënd të më shkeli me këmbë. Besoj se unë duhet të jem lart e më lart. Edhe këtë gjë unë se kam besuar për veten time, të them drejt. Pse? Kam pasur një rreth që gjithmonë më kanë ulur ose më kanë thënë që shiko se ti nuk bën. Por unë nuk mundem ta besoj diçka që nuk bën, nëse unë nuk e provoj. Dhe prandaj çdo gjë është me provë, Buçi. Prandaj provat duhen kaluar. Natyrisht, çipëçi. Unë me Buçin kemi një tip shumë të njëjtë në disa gjëra. Ku është diferenca midis Buçit edhe të vërtetës që ti kërkon, që po e gjen besoj te diku? Me të vërtetën që ti nuk gjete kur në botë. Të vedabi. Pa fol emra, fal. Thuaje. Pa fol emra, se nuk e meriton. Çdo gjë ka qenë diçka me ndjenja, edhe unë, ja thash edhe Buçit, nuk kam se të fshijem as nga vedati, as nga Buçi, as nga askush në fund fundit. Do gjej veten time me atë që duhet gjetur. Do jap një mundësi atyre që dua unë t'ju jap një mundësi. Mund të kërkoj llogari sepse vërtet kështu dukej, ndërkohë që unë zgjodha Buçin në kërcim, edhe Buçin e zgjodha në kërcim për të parë vendosmërinë dhe reagimin atij nëse do më jepte një çak. Po të flas jo si femër me burr, po si burri kundrejt burrit në një moment të tillë. Nëse ti nuk e shikon ato vepra tek unë, nuk e ndjen veten për të bërë diçka tek unë, mos e bëj. Më beso. Është më mirë që ti jesh me mua, ti jesh i sinqert, edhe të më thuash që shikoj se ti më anxhore deri këtu, por nuk më anxhir dot më tej ose bëre këtë deri këtu, po nuk e arrin dot zemrën time më tej, do e vlerësoj më shumë edhe nuk ka. Po ky jam unë jeta. Fatkeqësisht të tjerët kanë dalë përpara se unë të shprehesha. E quaj vetëm femër me aq shumë siguri dhe aq burëri se ja kam arritur deri këtu, edhe ja kërkova atë si burri burrit ka stile që ai të kuptoj që nuk ka të bëjë me një femër të përdalë ose me një femër me dialekt, por me një femër që ka synime. Meqense të i dërova. A ta zgjidh një ëmbëlsirë për ty? Ja, ja. Si ja ëmbëlsira, për ty do bëhem i diabet sot. Okej, do t'jap të bardhë siç ke zemrë. Do ma pasosh një fytyrë se ma le të bardhë. Po, dhe ta pastroj. Pastroj më mirë. Si më mirë? E di vetë ishe. Po ke frikë me e bo. Do hadhe nga jotë, jam pa puna. Ashtu e hati?
Sa delikate je, më. Jam shumë delikate. Po, prisja një gjë më brutale, më thyrse, më... që më bën mu të shkryem, si akullore... Si puna jote, për shëmbull. Po shiko se imja dhe jetë me bukur se unë kam dhe piercing. Kështu që je gati ta përballosh këtë gjë. Pyetja ime është, a e për ty do si s'duhet ti përballimin tim? Pyetja ku të një sekund, regullat i ke për ty zbatuar ti, jo unë, ato që të kam dhënë. Okej. Ma je... Si ishte vesh në fund, ishte gjithë kohës dhe për parë se ndezë në kamerat. Êshtë një lojë këmije që është, nuk mund të sforcohesh. Jo para kamerave. A tajt një banane? Jo para kamerave. Para kamerave. Jo para kamerave, që këti. Po është banane, është frut. Po jo para. Oke, dhe hashti për mua me shje këshu me kuris? Jo, asu unë asti. Jo, këshu nuk shuhet. Po mirë, ka fshet amam, normalisht. Unë nuk e ka fshoj, unë e thy. Po dhite, bra! Nuk ka shet thithë, e thithë. Sorry se u t'i qova unë. Jo, dhe e bështi për mua, sepse unë e bërra të. Unë e thithë të thë. Oke, thyja, ja. O, se unë t'i. Të bashkojmë bashkë, no? Të bëjmë qimë qatizë. Ha, pra, ashtu nuk hajtë banane, ashtu anë kinezë. Dhe ta hajtë banane si i shqiptatë. Më si. Si. Aje. Afro, t'i anë, në rejtë dojë banane. E ki farsa të kloj. Jo, Rejra, të lutem, një sekund, një sekund. Së pa e mba në fund, Rejra. Ishte puthje në fund? Pa se pota. Kallë? Shema puthje, jo. Nuk ka ishte puthje, thjesht ka qëtë një moment që unë kam rënë, si da të jem kam rënë. Pra padashe në buzët e endis. Jo, shema puthje. Jo, nuk ka ishte në vërtet, nuk ka ishte në puthje. Thjesht rrashe dhe ka ishte panane në dorë, nuk dojë dhe bëja pisë. Mirë. Atëherë, e marim nga e para. Qove poshtë bananë, që kishte avancuar... E qove shumë poshtë bananë. Sa poshtë e qove bananë? Ishte gjë e lagu bananë? Shumë bajë ma që e nga bananë e fare. Nuk e di ku... Se bananë e vogë. Ishte e vogë. Sa me fatë i rejt e buzët... Okej, prit, prit, prit. Se ishe rëzuar... Opa... Është bananë në mes, më se më... Është bananë në mes, është bananë në mes, unë një të qudit që më fort. Po i qikë si kërë shumë, nuk mund t'jetë bananë e plot. Rise, mërëto një përgjigje ti, po... Edhe ju se ka fëtuar bananë, po e futët në gojë të dy. Jo, ja ka fëtëru në gojë. Dhe pranovi të mërë të bananë, po të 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 Jona Las, Jona Las. Ajo është Eskimo Kisses. Ajo është Eskimo. Ndje, zgafa ime, qënë si ka, po do jeni da tje se... Do ishte puthje. Po pra, po... Tom, po, tjesht rastisët dhe Shqipëri në përputhen. O ne da në... Nuk ka rëndësi në qose ju... Gjarpër. Nuk ka rëndësi në qose ju keni një bananë në mes, kur ju të dy qëlimin e kishtë për qënë fityra afer njëri tjetë dhe për banë njëri tjetë. Kushe inicioj këtë lojën e seksit, fale, këtë lojën e... Joshjes me fruta këtë provokimin. Cili nga të dy? Okej, unë. Po endi pa unë që bananët. Okej, atëre dalit nga ju që unë fillova të mendoj në fillim. Më vete për burë. Klausja. Bananë të marrësh banane në kojë nga një femër. Klausja, në që një ka thonë një banane ka qënë. Qaj e duke i thonë, qaj e duke i thonë, o zemra. Shiko. Qaj e duke i thonë se i këti bërë këtë program e këti digjenë rufare, nuk ka do dropi një frutë. Nuk ka do dropi një frutë. Po mi të papër të fjallë ndërë që kjo femra këtu është i du nga një familje shumë edukuar, shumë respektua, se do të vinte në i karike kokës, këshu si pa dashi, po... Kuj të i vinte karike kokës? Ty? Mua? Ty? Të duke me përdal? Ska shanse, nuk ka shanse. Jo, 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 hajde, duke me përdal? Jo, hajde, hajde, nuk e prek, nuk e prek. Nuk ka shanse, pra, po nuk se e një person që më përdo. Skam, po nuk ka, po zemra, jo nuk e ngrit dhëtë karike, sa jo është sa shala ime. Nuk ka shanse, me uzëm dy femra para me. Pak të jam femër, pak të jam femër. Unë qa duke me nëjë trans? Në zbot marrë vesh, unë jam femër, unë jam mashk, unë jam kësho. Je femër, mbaje këtë burë, pra me që je femër, se na carove në mbaje, ja ku e ke, mbaje. Jo nuk e lëkë shumë, për dhe njësa kjartë të dojnë bashkë. Okej, bananën ja fusë, unë edhe shumë gjëra tjera që të duonë. Nuk e tradje si femër.
Në qoftë se ai të duket femër në sytë të mashkullit, kjo është e ka femra. Në qoftë se ty të duket femër në sytë të, më fal, po ashtu e trajtove ti. Vetë që pas të dalë me njerëz që paraqitojnë për një banane. Ta trajtosh ti ashtu, bravo, i qoftë. Më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq, thjesht duhet të kishe vënë re diçka tjetër në takimin tim me Buçin, që unë e kam provokuar Buçin gjatë gjithë kohës, edhe nuk ka bërë atë që ka bërë me gjitha ju, femrat e tjera që ka dalë në takim. Sepse jemi në qoftë se jepë ky rast, e ndjen për ndërti. Ndjen për ndërti. Po, provokimin e ndjen për ndër. Po ti ti ishe ka qenë zgjuar, ai urren provokimet. A kjo ka hallën që vëdat hey, kjo. Po ushullime, mua më vjen shumë mirë kjo ky takim për Zotin me ti. Gi vedat ngushullimet e mia. Nuk po flasim për vedat, do vedat. Vedat, vedat. Nuk po flasim për vedat, jemi në takim. Jemi pak tek Erika, Claudia dhe Buçe. Buçe. Claudia e drejtoi këtë takim, e kupton këtë gjë? U ma gjep, sa me nuk dija si t'ja bëj atë ikja majtë, asë bjatë. Po, po e bënd të interesante lojën, Claudia. Shiko, që është gocë e shkatët, inteligjente është. Edhe mënyrën që ka jo dhe mund të fitoj me mënyrën që ka. Mund të fitoj, që mund të fitoj? Më falë. Që mund të fitoj? Ate që ti s'mundesh. Ria të mba... Ose du hiq nëse ti fiton atë. Nëse a i pëlqen një tip si ty, se du hiq. Më abeti është që nuk më pëlqen vitë ma i, po më pëlqen të gjitha të ato edhe se fshin nga mbrapa. Gjo që në ta që janë të thënë. Ok, s'ka që se unë dalë. Më vjen shumë keqë. Qofse ti... Nëse pëlqen një tip si ty, unë dalë. Mund të them një gjë. Qa do thosh? Qofse unë të kam gjanë ty... Mu, ti... Në të gjohë pra leta... Po se fillon fjallin të pak të këshu. Po me leta që edhe në fund pas taj su qatë dush. Se ishte e shpifur. Si ishte e shpifur. Me pa tjetër duhet të provokosh. Të pulthosh. Po ku... A më të thonë që gjithë që unë s'kam provoku fare aty. Ma adje sa me e që gjithë lidhin, po e merë të Claudio, qa bëna unë? Dhe ti për rja të s'kesh për prisi, një si një fëmi i vogë. E disë, po vjen kej që ti mund të me hedhe shposh mu për zdo dhe gjë që ty shtë pëlqenë. Kjo më vjen kej, se ne se ty shtë pëlqenë një gjë tjetë, me hedhe shposh direkt. Po nëse si dhe shtë të një qa, si po të pëlqenë një qa. Po e dramatizone. Se po e dramatizone? Keni dalë vëtëm një takim. Okay. Omegi e kam gjanë, Omegi tani dhe më vjen kejshë në vjetë ashtu. Vjemi një program takimesh, kështu që unë e kuptoj, Erika që ti ndjesh kejshë, sepse unë e di që ti ke bërë një takim tjetër me Buçin, dhe e di që takimin ka shkuar shumë mirë, por sërishtë shumë shpejt. E di, dhe nuk do doja t'isha në pozicionin tënë tani, por, nga nga tjetër, a mos vale Erika, a i tatuash që ju të dy keni bërë bashk, për ty është një loj betimi, një loj premtimi, që do të të mbante të lidhur me Buçin? Jo. Nuk e mendoj kështu, e bëra se më pëlqevi. Po fakti që Buçi vepron ndryshe dhe në prapaskena, do rihyn kudo, do më thënë që ka një far interesi. Po nëse unë e shoh në atë lloj mënyre me një gocë tjetër, fal, ku po tregon interesin te u? Po Buçi mund të ketë edhe më shumë se një interes. E po atëre i bie që si e kam interesin kryesor. Për çfarë Për çfarë ta duan atë? Aktualisht, aktualisht. Çfarë ta dua? Dua një mashkull që është i vendosur, po ta dua ty. Para publikut ti je. Ne je kryesori aty, pastaj lëri të tjerë, ti mund të dalësh me gocën të tjera, siç mund të dalësh me gocën të tjera, po sa flirt dua. Do të dëgjoj një herë. Nuk ka pusë njeriu. Do në fund do të vlerësoj atë që po të them. Çfarë të vlerësoj? Je interesi im kryesor, ishe ka ta mendja, para. Nuk e Nuk pasi pa dit... gjitha këto? Pasi pa gjitha këto? Po mos e vrit mendjen çat dun të kuptojnë të tjera ata ose unë do të them ty një gjë, o buç. Ti je. Çfarë kuptoj unë? Leri ti. Po po ta sem para publikut pra, ti je interesi im kryesor. Çfarë do bësh ti tani? Do më shtysh më lart se po më shtyn tani apo do të ndryshosh lojën? Po ti apo ti më shtyve më dhe më ofendove me këtë që bëre. S'të kam ofenduar asnjëherë buç, madje po të ndërsoj akoma e sa po të fash. Ti s'më ke thënë asnjëherë që më ke përqim kryesor, ti the unë do dalë me gjithë qunat. Tani ti e ke në dorë, unë kam përqim kryesor të ty, të ti. Qa do bësh ti me këtë? Po apo kjo do që të shkon të jetë me... dhe që nuk ishte me ndjele? Ska gjë se është e prapo, mu se vrit me në ti e përgjigjen të nda. Ja, një koment nga ty, për të që thot Buçi. Sa e ti, jo. Se fitove të re dhe jam e bindur që në ti eshe pak më e sigur deri në këtë moment që Buçi thot që Erika është... Akoma ja, no, jam akoma e sigur, nuk kam... Nuk ka problem. E un kuptoj se si guri, po i ke dhënë sigurinë. Po pra ja ke dhënë ti sigurinë, po flet kot ajo. Po je ta nesër do të thoj pastrusja u Buçi më do mua, çfarë do pestrosh pastrusen ti? Po lë. Se je e madhe fare. Ka shumë histori Buçi. O Buçi po e pash me sy. Po shikoj se një skenë pastrusen kështu dhe të thoja. Atëherë. Po
Po vos të shofësh të mirën të unë. Pa takimin e endit me Klaudia. S'kam drita me folin i fjallu ne? Ishte jo. Du t'a folin i fjallu? Jo. Du t'a folin i fjallu? Së shmomente. Du t'a folin i fjallu që më transishme. Buqi ka dhonë këtë emision shumë. Ka dhonë ma shumë se sa duhet. Ka dhonë edhe, ka përcjellë edhe mesazhe jashtë. Ma shumë se sa duhet. Edhe jam konë njoni për personave që ti kam rejt durë, t'kam thonë bravo. Ishte një epizod ka 3 muaj që thove janë disa që japin mesazhet këshia, ju hapin me pi femnave dhe i murin qënë të shpia. Dhe kitë mesaj sot e dhave të kjo qika që i dhave me pi shumë dhe në fund e shfridzove pak atë momentin e dupsis të kësojnë. Fulli. Edhe tani ti a e bone për rinoti, a e bone me qëllim se ti për qëndrimin tanë që e ki pasë në këtë emision, që i ki dhonë shumë mesajën këtë emision, edhe sot du të shmartë Klaudia se sa ki folë sot asë njëherë, do me thonë mi mledhë këtë epizoda sa ki folë sot asë njëherë s'ki folë, dhe më thonë komplet sot ki folën dhe nuk dite se shka bone, se e bone një gabim, e bone një gabim të kjo vajza dhe të kjo. Po i kurse une, me të buni një rinjë që kam një lojnë djenje që nuk është ashtu shumë bukur, duket. Se une në atë momentin shka... Ti nuk shpjegon fare, vlaj, se ty ti shpjegojnë të tjere gjerat, po une jam mësu vetën dhe du t'i shpjegoj njerëzve që am djenje, jo, ti, ti sot e kjo është ti sot e kjo mesaj shumë të kallë, gjikur njëtë askush i zonë të ajpështë. Lërë se dion, unë ja shpjegoj vetën njerëzve, se të gjithë e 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 njerëzve, që këtë emision, dhe tani që atë mesaj t'i vetë shkinde. Une ishte një knatësi ta kema takim me tyje, ishte shumë një knatësi e madhe, po që e ban një takim të tilë, duke ditur se ku unë jam, dhe ku unë dhe kemë vizionin tanë, pishtash për të thëmë se vizion jem, dhe të përqendroj gjithmonë, dhe qemë shok jotë, maj miri, po asë njëherë me një qëllim të ndryshme, që tu për të thëmë direkt, e kur ma shumë jotë, po dhe t'jem shoki jotë ma ngushtin botë që mund është me pasën. Atë gjithë që e përne, ishte shumë e shumëtuar, ishte shumë e shumëtuar, plus 5 herë që produksioni e që të tonë ata shofë. Hala amirë se shka përpan me ta, që shofën ti nëjse, një partnere ideale. Më falë, o vendat, një sekundë, se e kërë një bërgë. O Klaudia, më falë, shumë shkurë të jute, përdo që do flasë nga bjume, do flasë 50 sekundë. Ne dolëm apo të kam lënë të lirë të bësh çfarë dush ti. Të kam futë në sulm, të kam bërë ndonjëherë të ndihesh, kjo është diferenca unë dhe ti, unë di çfarë. Po ti hapësh syt aty, nuk ka pasur asnjë lloj pushtje, ka pasur një frikë. Ti di çfarë? Kam shkopi asnjë sy, ishte e tepërt. Çka bën për mua ishte e tepërt, nuk deshte ta bësh atë gjë. Pa pushtje me pushtje. Unë ta kam dhënë hapësirën e pushtjes. Do të jem shumë jo të më ngushtim bot. Po çata është e bënë mu. Okej, unë kam ardhur këtu për të bërë gjërat e mia dhe unë nuk fshem nga askush, qoftë të pëlqen, okej, qoftë jo. Shneto vlla. Unë kam ardhur këtu me bë shokse. Që janë këto muhabete, shok, okay, shok, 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 jo, do jenë kjo shok, banu, shok, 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 shok. Vedat, jo, ishte te për mua, ishte te për mua, do të më sugjerosh. Do të thotë që jasi ti çfarë po flisje për besimin, por i tash, ku ma tregove ti besimin, mua? Ta kisha bënë gjë të tillë. Ta kisha bënë gjë të tillë. Shifet shumë qartë edhe. Ta kisha bënë gjë të tillë. Prapa skena, mos fol fare. Ta kisha bënë gjë të tillë. Nuk më intereson. Nuk të intereson se ta kisha bënë gjë të tillë. Ishe shmend edhe ti. Po thjesht nëse ta them ti se kam pasur ashtu. Pishmëri nga ti. Kështu që vazhdo. Okej, na fal që. Ka problem. Thjesht palohet kjo punë edhe u kri muhabeti. I bëni gjëra që nuk i menoni, mas anë do një më kthi, po është vull. Unë e thëmba që e ndjej, edhe atë që që këtë emision a thonën. Okej, vetat, ju lutem tani qëtësi, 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 qëtësi. Okej, stop! Kastro, të lutem, në që se mund të më thua shku që ndronë se cili në këtë mardhënje, po duat të di Buqin, Erikën, Klaudia, në futë edhe vedatin në futë. Keq, hek në mund pikëti kësa liste. Qarë do të themë, da që, Erika me Erikën e kamin si fillim. Mësuaj, Kastro. Po tek herë e ke dalës. Ma që në të kesh të lënë kra, o Kastro, po sa që gjithë kohës, jo këshu, jo pashtu, jo përbote në mritë. Jo përbote në mritë. Po i që ndroj para gjithë publiku. Nuk është për debat. Nuk është për të hapur debat, është për të gjuar momentin e Kastros të netës dhe të ambyllit historinë e takimit, sepse nuk kemi fare këtë televizita. E the pak më herët është shumë ngarkuar dhe më gjithë situata, më shumë emotive se që duhet, është shumë e katalizuar më shumë se që duhet. Cili është interesi kryesori Buqet? Buqe e shprehë, unë i besoj. I beson? Te Erika. Okay. Qfar pozicioni luan Klaudia në këtë treshë? Klaudia është lojtare, pa parë, bravo Klaudia. Një ishe kështu.
Është Klaudia një rrezik për marrëdhënien e Buçit dhe Erikës? Shikoj, Klaudia më ngjan natyrë që mund të mbaroj punën me Buçin edhe Miropafshin. Kuptimi që aq që vendosur sa jam, aq që keq e bëhem sepse në fund të fundit unë nuk do rri duke shkatruar jetën time për një mash. Ose kisha për keq atë gjë. Jo, nuk po ta marr për keq. Ose për dikë që nuk më meriton. Unë vërtet nuk e lëshoj nga dora ime për asnjë tjetër se nuk shoh konkurrencë, nuk shoh jo Buçin po asnjë. Ata që kanë pëlqim, por edhe gjëja tjetër që nëse shoh që ata nuk japin atë maksimumin për mua, unë s'kam nevojë për një mashkull që ta kem sa për hu. Unë jam 2 metra femër. Çfarë është kjo? Ti nuk je më pak, por okay. Çrënd si ka? Je 174. Ja di vlerat vetes, se nuk kam nevojë për asnjërin nga këta në fund të fundit, nëse nuk më meritojnë vërtet. Kam ardhur këtu për këta, po ju tregoj këtë që jam, nuk po bëj asnjë lloj loje. Ata nëse nuk mund ta shohin me një sy më të hapur, le të mbyllin sytë dhe të rinë aty si hunj, s'është fajin. Okej. Okay. Un jam sidoqë që të jetë entuziaste, sepse drama të reja kanë lindur në program dhe unë jetoj për drama. Por edhe do ta shikojmë se si do të vazhdojë historia juaj në puntatat e ardhshme, sepse nuk do të merremi tani. Në fakt, nuk është faji jon dhe ka ndodhur rastësisht që gjëja që do të vi tani thirrsa i hedh pak benzinë zjarret. Por nuk e dinim që situata do shkonte kështu, në mbrojtjen time dhe të produksionit dhe ne, pra. Ne nuk e dinim që gjërat do të shkonin kështu. Bëhet fjalë për një takim ose mund ta quani një takim sqarues që do të kemi të Erikës dhe Vedatit. Bravo Buçi, shumë intuitë e mirë. Pse? Sepse Erika ka ardhur në program, ka shfaqur interes për Buçin, madje ka dalë një takim me Buçin. Do shkëlqejmë. I cili ka qenë shumë romantik. Pastaj Vedati në ditën e takimit të tij me Roelën, Buçi. Jo, mos i qaf mua kur të respektoj. Megji. Pritani. Megji, një sekond. Buçi, më shi pak. Çka ka? Më shi pak. Ky është momenti. Mosoj, çka ka? Ky është momenti. O po, o jo, ky është momenti. Buçi, stop. Jo, po jo. Çka po jo? Po ta le ty ndo. Ky është momenti. Po çka po jo, se smuk. Ndaloje këtë Buçi. Ky është momenti. Lëre Erikën të marrë vendime për veten e saj. Është vajzë e pjekur dhe ditë sillet dhe ditë mbroj veten. Ne njëri manipuloi Erikën. Erika do bëj çfarë duhet të bëj ajo. Shumë mirë. Atë do ta shikojmë se çfarë do bëj Erika. Ky është momenti jot, po ta them edhe një herë era e fundit. Mirë, stop, nuk çon dot më mesazhe drejt Erikës. Buç, Vedati, siç po thoja, ku ka dalë një takim me Roelën, ka dhënë një trëndafil Erikës. Kjo ka hapur diskutime të tjera mes Vedatit, Roelës dhe Erikës. Dhe me sa duket, kjo situatë mes të dyve, që nuk arrim t'i vëmë dot një emër, asht nga cmim, a ka interes, a janë tentativa për të bërë të tretë xheloz, nuk e di dhe nuk kam një fjalë konkrete për këtë dhe për këtë arsye ne do të kemi një takim sqarues mes të dyve. Por duke parë tani se sa e vështirë është që ne të kemi një komunikim normal dhe të qetë këtu në studio dhe duke qenë se koha televizive është shumë e limituar, për hir të kësaj, Erika dhe Vedati do ta bëni takimin sqarues në një studio paralele me studion e përputhen. Pra jo këtu, në mënyrë që të jeni të qetë për të sqaruar dhe të mos keni ndërhyrje të jashtme, siç filloi të kishte dhe në nisje të prezantimit tim, okay? Ngrihuni. Pres. Shkojmë. Shumë lirë kështu valla. Me gjyqjarë të shtrejnë dhe lira. Do kujdesë nga mirë, gale më se kjo. Do ikin të grita ka. E, me ndoj mira do gjera se do të eqë vizë, do të ndjerë bojë. Kjesh më se kjo gale. Bojë që i ria aty të vdesun. Mos u tregoj letë po të themë, o. Oh. O, butë që i fol mirë. Mos u shik lirë. O, oh, zonë. Ka që po të themë, se që mimin të ambash gjithë jetë. Butë që ajo të fshi u shlakun nga buzët. Të futi banane në gojë dhe ndatë të njëtë në banane. Vetantaja të gjithë han banane. Po edhe ajo që i këtë qerot në Vedatin, në të faktin e dim që Vedati, ne dim që Vedati është tradicional, Vedati zdo, nuk kur nuk do përnë të ditë shka për të kaluar kufirin. Tani Vedat, tani son, nuk e di për të do sjarojemi, e kam përmendur disa e një takim, që do ishte pak, nuk e di, jashtë pritë shmërive të mija, po mendoj e se një takim jashtë, jo 4 minutë, këshu që shpresoj
të mund të flasim sa më shumë në këto 4 minuta. Pa tjetër që po, ki 4 minuta që kam sqerun shumë sejnë, e? Si në studio, si në shikim, si gjithë. Unë kam thonë dhe i përqendroj kësojna, se që ditën e parë kur kjo ardhë, unë mendoj se ndoshta jo që kam pritu, ne, po kam po diçka më shumë në shikim kur më këshirë në studio, pra pas kena. Qa ke parë? Nuk e di, që një shikim thellë të unë, edhe mendoj që ndoshta duhet pak me dollë edhe jashtë edhe me pasë se dirin ku ki shikim jo dhe tjetë të unë. Pa mërë parasysh a kjo orë për dikan tjetër, a për çka, po unë mendoj se ka diçka në ki shikimin tanë. Qa mund të ketë për shembull? Pëlqen për ty? Po thjesht ti ki nevoj për me të vlerësu dikush me vlera që i kje. Jo për me mendu se kush je. Me të vlerësu për vlera që ka i kje dhe me ti zbatu ato vlera. Po tani, personat po mos i nxorën vlerat e mia, s'kam se i tregoj unë, për puna se unë për vete i di. Ata personat duhet ti nxjerri nga unë, s'kam ditu ndoshta fati tyre i keq. Po i keq edhe ato duhet milona, se edhe vlerat e mia vinë i din, po nuk i kuptojnë ose provokojnë. Thjesht edhe nga ti, provokimi që e bojnë të ti dhe të unë sot, është ndoshta për me po se ku jemi na të di. Dhe me po njëni tjetrin se ku po shkojna. Pse sa e kam bërë të gjithë që të na afrojnë edhe të dyve? Unë e mendoj, thellësisht. Ma jo gjë më duke i gjitha budalik, pasens. Po, s'pesoj se duhet të flasim për ata, për dersa jemi jo, përba ne, njeri tjetër. Unë dhe më pëlqen të më shumë të flisja për ty, e për mua, se sa për ca njerëz që ndoshta s'kanë ai shumë interes. Unë e vlerësoj këtë moment që të kam ty para përpara edhe askan offer, edhe gjithë fjalë që i folit shikojnë sy. Se unë të kalzova dhe të kam thonë edhe pra paskene se dhe veni një moment ku dhe shikojsh njerëzit se shka bojnë për ti dhe ai rrin ative fjalë mbropa. Dhe unë dhe rri onësh dhe ti dhe veni një moment dhe vish dhe dhe vlerësosh me vlerat që unë i kam. Jo që ti jap që ti i donë, po ato shka i ndjej thellësisht. Tregosh vetën të dhe ti, e tregoj vetën të ime, ndaj ti që ka ki për mua, jo me bon diçka që ka e pret. Se kur e pret diçka edhe aje e din se i të prit diçka, nuk ka e njëjta si kur unë e zbuloj diçka nga ti, edhe e qeli do më thonë ditë të na i thojnë, dhe janë shumë e bukura. Unë të kam gjanë shumë për në fillim, kam po. Ne mund të kemi të tonë si gotë se jam e si esh me mi, po jo për ti që kam më shumë. Po ta kanë morë për dopsi këta. Kitë hapsirë që ti e ki sot, ta kanë morë për dopsi. Jo unë, po gjithë. Edhe kjo mu po më vjen shumë kesh një vajë, si kur ti që je me shumë karakter të madhë, dhe vend tona dhe mendoj se asit. Unë e mendoj se komplet që tërkush je, se sa ki person që ka po të regohesh sot. Po sot më ardhë shumë mirë që fole, u tregove dhe pe tregon vetën se ma shumë se sa duhet. Dhe pe mbron vetën, dhe një person që e mbron vetën, ka shumë për të thonë dhe për të bonë dhe për t'japë. Po e ditur e para se në vendjelit, e dyta as lejoj njëri të më shkel me kem, këshu që pa tjetë të gjithë dora, për vetën time. Mbrojë dërë në fund. Karitu, familja më ka bërë kajsë. Buqi, mu da di qa që që të sonë kaj shumë që së të mbanë ka rikja? Se di, më vjenë na që kejtë kuptonë kaj shumë, me. Më vjenë na që provoj të lej sa më shambu të mire, kesh kuptojnë kaj shumë, jo se unë po bëjnë gjë gabim, po njerëzit nuk kanë... Kush kesh kuptojnë? Nuk dinë si të jenë të drejtë për vetë në tyre dhe mendojnë s'ku unë jam gabim. Kush po kesh kuptojnë? Edhe shumë njerëz si unë ndryshojmë ose devijojmë se dorzohemi më në fund kundra këtyre bazikve, më kuptojnë, edhe bëjmë si këta një ditë. Fa, unë thjesht sot, është një në ato dite që unë ndihem kesh, për çdo gjë që ofroj, kesh kuptojnë. Erika, Unë, po kesh kuptohem kur unë provoj të mendoj 100 herë për të tjerët, edhe pse tjetri është keq sot ose ndihet keq. Unë mendoj për të për mua s'to më a di njerëj, dhe në herë di më unë keq ose më. Po nuk e kuptoj ti unë. Di më unë njerëj jam dhe unë tani. Ne da. Po po sa prapë më është ka bën. Mbase Buçi nuk e thot dot, mbase ti e ke nuhatur më mirë. Është takim sqarues ky apo një shfrytëzimi rastit për të njohur? Nga ana e Vedatit absolutisht është shfrytëzimi rastit për të njohur, për të afruar pak Erika nga vetja. Edhe më vjen keq që Erika ka rënë totalisht pre sot e situatës. Është pre e lojës së Klaudjës, është pre e lojës së Vedatit, edhe fakti që ky djali është i prekur edhe është i stresuar, pavarësisht se unë mendoj që ka një
përgjësi në gjithë këtë gjë, tregon që ai vërtet i vjen keq për këtë situatë. Dhe sidomos për atë gocën vjen keq që nuk u tregua çka më e ftohtë, ta menaxhonte ndryshe gjithë këtë marrëdhënie, gjithë këtë situatë. Okej, mirë. Por ata shihin kur do të më prit. Okej, Neda mos ta kishte pranuar Erika, do të thuash këtë. Erika ka gjithë lirinë e botës të pranojë të dalin takime vetdatin apo me këdo. Tempizmi ishte i gabuar për mendimin tim. Momenti ishte i gabuar. Domethënë në kontekstin që ishte duhet të kishte bërë një hap mbrapa, të qetësonte pak situatën dhe pastaj mund të vazhdonte si ta mendonte ajo. Është drejta e saj. Endi kur i thoi Erikës kujdes se mos gabosh, kur që ajo të bërë një përgjigje, doje që ajo ta refuzonte këtë takim me vetatin? Pra po e mbroja dhe po i thoshja të paktën rruaj etikën. Se nëse edhe mund të jemi bashkë, pse ta prishësh etikën tënde këtu se? Doje që ta refuzonte. Jo ta refuzonte o me këtë rrugë të etikën e vetë. Ah, okay, ajo tani të bëjë çfarë dojë, si jam i dashur e saj, unë po i them, rruaj etikën tate se nesër edhe mund të jemi bashkë, nuk du të duke si një femre letë, që sa i thot tjetëri hej se unë di të vërtetën e buqit, shko me atë me gjithë të vërtetën time, jo të vërtetën time, më kupton? Me gjithë aludimet të vërtetën e asaj për mua, jo të vërtetën time, se vërteta imi okay. Po ja tregoj, kush po ta tregoj? Shumë pak, se nuk do të them asnjë se ka danoca, shumë pak e tregon të vërtetën e tyre këtu. Ende se mund të jenë duke u thënë se Sare dhe Xhevalire. Ti dëgjon pak regjia, por para se ta bëjmë atë un kam. Ti dëgjon pak? Nëse dim, por që e dua. E dhënë shumë të pres. Nga ty, kështu që. Dhe kesh komente momentin e duhur. Në atë moment shka unë e di sakë se ti qëfar vendimi ki morë, qëfar udhëzimi ki morën, për me ditë sakë se ku ka më konë për fundimi jotë. Atë moment unë ti thëmë fjallë që i ndjej, atë moment ti thëmë fjallë që i meriton, me të lesun po. Pa mërë parasysh që ditën e portë kam thonë, ki shumë vlera dhe presë që ato vlera ti tregojsh. Do të më ndzini. Shikon, edhe pa mërë parasysh për qëndrimin tanë në studio, po? Pa mërë parasysh për qëndrimin tanë edhe në backstage, pa mërë parasysh qëndrimin që e kije, unë prapë nuk e hej kja të mendim, se ti jeni fejmën shumë e fort dhe e di se shka dojmë. Tona, a i ki provokime, a i ki ngacmime, për qëndrimin tënë sakt të në studio, që së thash, unë e përshemën, edhe më i më kojnë zhgënjim në prej të je, ose më në të jetë edhe manipulim kjo vizionit, dhe me thonë, si më shef muaj, si shof ty. Shko, unë da jepja gjithë mua në vëmendje vetëm një qoni që lufton shumë për mua, nëse një qoni lufton shumë për mua, atërë do i dhesha në sumë dhe unë, që ta mbaja të mashku, të beja për atë. Unë për një mashku bej shumë gjera, shumë gjera, kështu që... I kena pa në studio? Bej, nuk dua edhe shumë shumë, bej edhe shumë shumë. Jam shumë e mirë në një lidhje, apo në një njohje, po ai person duhet të më respektoj, duhet të luftoj për mua, dy fish, tre fish, katë fish, më shumë se unë, që të më ketë aty. Se ndryshe mua s'më mba ndotë, unë t'i ki. Jo, t'i ki dhe t'i ki të dikush tjetë që ndoshta mund të ma japë atë që qa unë dua. E kupto? Qka do në sakte Erika sot? Unë? Po. Nga një mashkull apo? Nga një mashkull, përveç e kuptova se mbroj që ne ki si prioritet nga një mashkull që të mbrojnë, që nuk qëtë poshtë, po dua sigurinë, po dua besimin, respekti këto janë reciproke dhe janë gjëra normale që dhe një marrëdhënie shoqërore i ka. Kështu që dua që të bëj pas meje, jam ky tip i lozonjar, kjo që ka qep dhurata, të përkëdhelura e familjes. E çfarë mendimi ki për mua? Që i pikurje këtuna dhe shë për qëndrimin tem që jam ati. Qëfar mendimi ke vesh, du të adi parakosisht qëfar mendimi ke për mua? Në disa gjera nuk mu ke pëlqyre. Që pësoj se ta kam thënë disa herë, pjesën si reagon, pjesa e tonit, po mu pëlqen që në ca momente je pak tradicional, në ca momente, pa e kësa gjerua pas taj, qenë se je mashku me kem tokë, mu pëlqen se ke pasu një familje dhe je pak me i pjekur, sepse sa do krimi një familje, pasja një fëmije, të pjek shumë dhe... Ma për vete, kjo më jep një farë sigurie nga quna që, për shumë, jam më të vejgjel moshë ose mund të jenë moshatarët e mi. Ki perspektiva më larkë? Po. Mirë. Unë për du me të anu një sfit, në takimin e arshëm, nëse dhe në ndodhe një takim, du pak një ndryshim me ta bo. Me ti prej pak flokt. Lukon tim. Lukon tanë, me ti prej pak flokt, dhe në takimin tonë kisha pas tjef të keshe vesh bukur.
ngjyra e bardhë shkon çdo herë me një këmishë të bardhë dhe me një palxhinë. Shumë faleminderit. E kam po dhe mendoj në takimin e rrodhës po dalloj si sfidë që ta bëjësh këtë për mua. Patjetër është që e vogël, po pres pasaj që të pesh dhe ti për mua. Do bëj diçka për ty. Kështu që dhe unë kam një sfidë për ty, para se të bëj këtë sfidën tënde. Po më le pak ndryshimi të lutem. Po gjithmonë me këtë sfidë. Gjithë kjo gocë e bukur, të thotë një sfidë dhe mos e pranosh. Pasaj je dhe burr, si thua. Patjetër që, po veç kjo fjalë që më thua që je burr, patjetër që e pranoj. Vedat dhe Erika. Po. Po? Ka shpejt mbarovi? No, në nazuri gjumi dhe pak. Jo, jo, isha shumë lumtur. Ne saka ne saka dëgjoni këtu tani. Juve na mbani adrenalina shumë lart. Tani dëgjoni këtu, sfida juaj do të shtyhet. Wow. Sot nuk do ta bëjmë sepse nuk kemi kohën e mjaftueshme dhe nesër do nisim me sfidën. Okej, okay? Unë isha shumë kurioze tashia që sot, por fatkeqësisht nuk e ndjekim dot. Megjithatë, ju të dy do vini në studio. Emocionalisht, fizikisht. Do vini në studio të dy që t'ju analizojmë pak. T'ju bëjmë ca teste. Wow, më nxipras. Sfid. O me të më sfidu edhe apet. Haj se do dalësh mirë. Se kuptoni. Pastaj ti ke thënë që do bëj një ndryshim për mua. Do më thonë diçka ndryshim nga unë. Çka mund të jetë kjo? Po me qënë se ti të ndryshojnë gjitha, hajtë të ndryshojnë gjitha. Po jem gjithë me në sfidat i pranej dhe që të thash. Okej, e ti? Se ndryshoja. Vedat, ishte sqarues apo njohës këtë takim? Dyjat. Më shumë. Njohje. Dhe me po në sy pa kërkan e shte mandrishe. Erika, për ty? Ishte takim shumë e mirë? Ndoshta... Ishte sqarues apo njohja? Gjenjen. Po, sjaru sa ty s'kishim gjep për të sjarua, më shumë ishte njohje. E, po, ty këtë në kërë? Ato hapat e partë të njohje? Ja. A, sa keq për jube. Shte diqka e bukur. Kur kam ardhë në fillim, kam të që me dhe datin së dilje dhe ka qenë vetëm marsyre që ngre zërin dhe s'më kam përqyre disa sjedhje që ka bërë me femrat këtu. Po, si ku për më ndërshumë për të mendje. Ndo është një takim jashtë. A është okej të shkosh kundra filozofisë të ndë? Jo, thjesht më ndryshovi. Njeri më ndryshoj mendje. Është për shtypja e pak që më kalon e i person. Qa më ndjevi, le qa foli, qa më ndjevi. Se të gjithë foli, po qa të ndjevi. Isha shumë rahat. Se me energjin së gjenjen do të njeri. Isha shumë rahat. A ke dash di me qenë rahat, se je mërzit, apo ka shku me gjithmonë rahat? Se unë pashtë një gjepa fatë fare, s'ku ishe me mësusin e klasë parë. Shkove rahat. Po jo me të gjithë tani kemi kimie, kemi përqafim me banane. Po më ullë tani mu ti. Së në gjendë të banane, fruta, ty dhe dhe. Shkuqe, du të dikë ku që ndrojmë për vetë në tyre. Duke parë qëtësin e Erikës dhe të Vedatit. Bëj gabim që të fortë. Duke parë që butë që nuk e kam bajtur karikja gjatë gjithë këti takime. Por duke parë këtë qëtësi, tuaj, ona, mund të themi që kjo vjen si rezultat i situatës që u krijua pak më parë në studio. Pra jo. Ishte kjo një hakmarrje ndaj asaj që dëshmuat ndaj gjërave që u than. Të lutem mos gjinje. Thuaj të vërtetën ia. Ta dëgjojmë gjithë të vërtetë. Te ishim mirë neve, do t'i thoshe po këti? Ti e the, Vedati s'ka qenë asnjëherë në interesat e tua, po, deri në këtë moment. Takimin se zgjova unë, ishte takim sjarus, nuk shkove sjarus se s'kisha qa sjaruja me Vedatis, kemi pasu në një zeng, apo në një atër mbetje, më ka folu në backstage, më ka dhuruar, ka bërë dhurat, këshu ishë. Që mos i vjerë se këto i gjera? Të doli jashtë për qëmërive Vedatit të? Doli. Ne da, gjatë takimit tuaj, që ka buqe? Jo, jo, se thot sa gjona, pastaj thot sa gjona të tjera dhe pastaj prap thot sa gjona, pastaj thot sa gjona të tjera. Ne ta i rrëmë në atë që të mi të gjitha, jo të them ndryshet dhe për ndryshet. Erika, ne ta gjatë momentin që ti vësë qaroheshe me Vedatin, sa që Erika ra pre e kursit të Vedatit. Dhe të Klaudas. Kje shumë tjeva më një kaq? Masa kësisht se se kuptoj. Ne ta mund të flasë është pak të Po, mendoj që ti shfrytëzove rastin pa klas, u tregove shumë pa klas, sepse Erika duke qenë që ishte kishte rënë një herë prej, pra ishte viktimë e lojës së Klaudias, ishte një zog i lënduar.
Dhe unë mendoj që një djalë me klas nuk merret me zojt lënduar, merret me shqiponja, merret me pullumbesha. Kupton? Po ama ti, duke futur dëshirin që patë me atë djalin, edhe ajo ishte e fyer, lënduar, çfarë të duash me atë djalin, shfrytëzove rastin edhe e more dhe sidomos pastaj bëre këtë daljen teatrale që more vajzën për dorë dhe duke e shoqëruar e kthye kokën nga Endi për të treguar se si ta mora on gocën. Po nuk e mora. Jo, nuk i tregova atë se sillën. Shikoni, mos i shtypni fjalën. Që ditën e parë kur ka ardhur, që ditën e parë kur ka ardhur, unë kam menduar se është e drejta jon me mendu, unë kam mendu se ndoshta ka ardhur për mua, veç për mua ka ardhur. Atë kam gjetë që ditën e parë kur ka ardhur. Do të kam mund të dhe merr momentin mos qartë, unë mos qartë, apo nuk gjeti njëri. Nuk e përmenda këtë kanë takim me shfrytëzim. Shiko. Asnjë nuk do të besojë se çu gjeti njëri. Na takim, na takim, na takim, na takim, na takim, kam një farë, në takim e shfrytëzova. Pa më konë veç me vetë dhe mi të reguhe. Pedat, e kisha... Më frymëzoi dhe pak Nejda me punën e Zogut edhe kështu më një herë tentova që të bëj një poezi të një dy rrjeshta me pak rim që është pak horror, megjithatë jemi në një univers hipotetik. Dhe secili prej personazheve që po i vendosësh jashtë kontekstit familjar të tjerë. Njëherë ka më vrau më bëri cop cop. Babai më hëngri por s'kishte faj. Motra mi hodhi estrat në grop. Tani unë jam zok dhe këndoj qok qok. Sa bukur. Nëse se cili prej personazheve që thash, atëherë historiku është më i thjeshtë. Dhe me këtë thuj natën e mirë ti. Do ta thoja natën e mirë. Siç u ta shikoni kjo katërshe që na është krijuar në program ka gjeneruar shumë situata që fatkeqësisht nuk shkojmë dot deri në fund sot dhe besoni që do kemi kohë mjaftueshëm për të diskutuar në ditët në vazhdim edhe ju të gjithë që kishit kaq shumë për të thënë thjesht mblidhini mendimet tuaja, renditini dhe mund të thoni në të ardhmen. Ndërkohë nesër do të shihemi bashkë dhe fillojmë me një sfidë. Është vetëm fillimi, do të bëhet edhe më bukur. Bashkë, jemi nesër.